Vllaznia e futboll për femra, do të ndeshë në mbrëmjen e së premtes ndaj kampionës së Hungarisë Ferencvaros në kuadrin e turit parë të Ligës së Kampionëve të Evropës. Një sfidë kjo që pritet me shumë interes në kampin shkodran. Ekipi prej 3 ditësh ka nisur stërvitjen në Poloni, vend ku do të luhet ndeshja, dhe atmosfera në skuadër duket shumë pozitive. Në një lidhje Skype, trajneri Nikolaj Lega për televizionin Rozafa erdhi shprehur shumë entuziazëm për kalimin e këtij kundërshtari, pavarësisht nivelit të lartë të tij. Kuptohet që dëmtimet ndonjë prej titullarëve të ekipit i kanë prishur jo pak punë atij, por se ish numri 1 pankinë shkodrane duket besim plot se futbollistët e tij që kanë dispozicion do të tregojnë vlera të tyre më të mira në këtë sfidë. Në të njëjtën linjë me trajnerin Lega ka qenë dhe futbollistët Esmeralda Franja dhe Megi Doçi. Për kapitenin e Vllaznisë, kuptohet që niveli kundërshtarit është i lartë, megjithatë edhe skuadra shkodrane ka vlera të saj dhe do të kërkojë të demonstrojë në fushën e lojës. Kampionët e Shqipërisë kanë patur mundësi të shohin kundërshtarin e tyre duke luajtur në përballje para dy ditëve, dhe tashmë ja dinë pikat e fortë dhe të dobta, dhe padyshim që do të kërkojnë të shfrytëzojnë ato. Nga ana tjetër, sulmuesja Megi Doçi e ka vlerësuar shumë kundërshtarin, e po ashtu edhe Vllaznisë, e cila në gjithë këto vite të fundit ka bërë paraqitje shumë mirë në Ligën e Kampionëve të Evropës. Prandaj sipas saj, edhe si vjet Vllaznia do të synojë kualifikimin për turin e dytë, pse jo edhe me një gol të saj. Ndeshja Vllaznia Ferencvaros luhet të premten në orën 20 në Poloni, dhe skuadrat që do të fitojnë do të vazhdojnë rrugtimin në këtë kompeticion, duke qenë në mes 32 skuadrave më të mira të Evropës.